Ma kam vjedhë çantën, më thirrë telefon. Tani shkova si t'ju shi nomën të arrestoj një 78 vetë. Po, të bati, hallakon. Njeri. Hm? Qysh? Si janë hojna këto të hëngë bre, që më bëllë, tha, mos ik, mos ik shë, mos ik shë. 5 minuta gipër. Që sa? Që 5 minuta i kom po. Sa vetë janë? Dy janë. Dy janë. Mos ik shë, mos ik shë, nena, mos hojna këto, oj, sto, oj, gjo. Ti a je lod? Po nuk janë hojna këto, për njësi speciale janë. Këshira, apo, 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 apo këshirin? Mos këshirë, mos këshirë. Njësi speciale janë, ti a, a, a pa të ndorë fshitën? Në maskë. Në maskë. Njësi speciale se këta e fshin krimin. Mos këshirë, ome. Mos këshirë. Mos këshirë, veç pak, mos këshirë njëherë. Po të hongë drejt, të hongë, pa dhe ti pse, pse i vrejtë e bre, pas thash mos me këshirë. Po i më për mi një kona. Qysh me një hojna të, po s'janë hojna këta për njësi speciale, po mos këshirë, bre, mos këshirë ka herë. Kryt poshtë, tavolin, qa bëne, që po bëni, apo ljo, apo bleni, apo gatuni, apo qeroni. Po, po që është dy Allah. A shkon, këshira shkon. A shkon? Po, po. Mos këshira ne, ktheu kënej. S'janë, jo, s'janë. A janë të hongë drejt, po pse erdhëm na këto bash baksuza, pa ata njësi speciale janë, ata i kanë punë të veta se shteti i fellë kanë herë s'ban me këshirë. Mos këshirë 100 herë të më thonë.